not to use our legal path. Presidenti Joe Biden ka shpërndarë një urdhër ekzekutiv gjithëpërfshirës që synon kufizimin e mbritjeve të emigrantëve në kufirin SBA Meksik, prania e të cilëve ka bërë atë politikisht të cenueshëm në një vit elektoral. Në bazë të urdhrit që hyn në fuqi në mesnat, autoritetet mund të largojnë emigrantët që kanë hyrë ilegalisht në Shtetet e Bashkuara, pa shqyrtuar kërkesat e tyre për azil. Kjo do të ndodhë pasi pragu ditor i hyrjeve të përmbushet dhe kufiri të jetit të mbushur, ka bërë të ditur Shtëpia e Bardhë një deklaratë. Rivalet republikanë deklarojnë se Biden nuk ka bërë sa duhet, ndërsa disa nga leatët demokratë dhe Kombet e Bashkuara kanë shprehur shqetësim. Një zëdhënës agjensisë OKB-s për refugjatët deklaroi se ata që i druan një përsekutimi duhet të kenë akses në një territor të sigurt. Zoti Biden foli për urdhërin në një event të mbajtur të martën me kryetarët e bashkive të qyteteve kufitare. Kjo do të na ndihmojë të rikthejmë kontrollin në kufin tan, u shpreh ai. Presidenti kritikoi republikanët që nuk pranuan të miratonin reformën dypartiake të emigracionit më herët gjatë vitit dhe u kërkoi kritikëve të urdhërit të ri që të tregojnë durim. Mbi 6.4 milion emigrantë janë ndaluar duke kaluar ilegalisht kufirin gjatë administratës së Joe Biden. Kuota e të ardhurve thuhet se është rritur këtë vit, edhe pse ekspertët besojnë se trendi nuk ka gjasa të vazhdojë.